Nëse vuani nga pagjumësia, kjo është përzierja natyrale që u zgjidh problemin tuaj. Problemet e gjumit janë shumë të bezdishme. Akoma më të bezdishme është kur je del gjumi në mes të natës dhe nuk ju ze deri në mëngjes. Rreth 42% e njerëzve vuhen nga pagjumësia, e cila i ndodh her pas here ose rregullisht. Një nga shkaqet kryesore është stresi. Hormonet e stresit janë pengesa më e madhe për gjumin në një natë të mirë. Pagjumësia mund të ketë pasoja të rënda për trupin dhe mendjen. Ajo prish ritmin natyror të gjumit, i cili është i vështirë për të rikthyer. Disa njerëz që vuajnë nga pagjumësia flenë gjatë gjithë ditës, duke e keqësuar më shumë situatën e tyre. Të tjerët përpiqen të qëndrojnë zgjuar më shpesh dhe të zerë gjumin në darkë, por sigurisht e kanë të pamundur se nuk flenë dot gjumë. Kjo gjë mund të shkaktojë probleme serioze fizike, mendore. Për fat të mirë, ekziston një ilaç shumë efektiv që do ju ndihmojë të fitoni betejën me pagjumësinë. Me këto përbërës ju mund të krijoni një pije e cila do ju ndihmojë të bëni një gjumë të rehatshëm. Për këtë recetë ju duhen 2 lugë çaj me kripë deti të pastër, 2 lugë çaj me sheqer organik, 5 lugë mjaltë. I përzini të gjitha përbërësit në një enë plastike dhe i tundni mirë për të krijuar një përzierje homogjene. Vendosni një lugë me këtë përzierje në gjuhën tuaj përpara se të shkoni për të fjetur ose kur zgjoheni natën. Lërini të shkrijë e gjitha në gojë. Kjo teknike thjeshtë do të përmirësojë cilësinë e gjumit tuaj, duke u bërë të bëni një gjumë sa më të mirë dhe pas shqetësimet të natës. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohet dhe miqtë e tu.